Shqiptarët dhe arbëreshët vijojnë të kenë lidhje të forta gjenetike, ndonse kanë kaluar 5 shekuj kur kjo popullsi u vendos në jug të Italisë. Lidhja gjenetike midis popullatës shqiptare dhe popullatës shqiptare që jetojnë jashtë vendit tonë, sidomos popullatat arbëreshe në jugun e Italisë, vazhdojnë që të kenë lidhje të forta gjenetike. Si pas studimeve të kryera nga Akademia e Shkencave, populata shqiptare ka lidhje ADN-je edhe me pjesën veriore të Greqisë. Nga ana tjetër, janë vërejtur lidhje, ashtu si veç pritet, lidhje mjaft të mira gjenetike me pjesën veriore të populatës të Greqisë dhe natyrisht kjo është e prishme sepse si pas skenarve të përcaktuar nga studimet të tjera në fushën e gjenetikës molekulare, sigurisht dhe proceset migratore kanë qenë në këtë kap. Në lidhje me diskutimet e shumta për ngjashmërinë e shqiptarëve me turqit, studiuesi Ilia Mikerezi thotë se në nivel molekular nuk është vërtetuar një gjë e tillë. Tashi, sigurisht studimi janë bërë shumë të kësaj natyre, po këto që thuan janë në nivelin popullor, pra ne kur flasim për lidhje gjenetike, flasim në nivelin molekular, pra në nivelin e ADN-s. Sigurisht, në qofë se flasim për lidhjet të tila, lidhjet ne më të mëdhaj kemi në zonën e Balkanit. Studiuesit e Akademisë së Shkencave synojnë që të zbulojnë në të ardhmen më shumë për lidhjen gjenetike me ilirët, për shkak se ende nuk ka studime të ADN-s. Marrëdhëniet me popullatat ilire në nivelin molekular, pra në nivelin e ADN-s, ne ende nuk kemi. Ky është një nga synimet, sigurisht këto janë punë mjaft të vështira për të kryer, sepse janë teknikat e marrjes kampione dhe pastaj të analizave në nivelin molekular që kërkojnë sigurisht metoda shumë thelluara bashkëore, por natyrisht kjo synohet, synohet që në një kohë jo fort të largët ne të kemi dhe të dhëna të kësaj natyre. Studiues të fushave të ndryshme diskutuan në një konferencë të organizuar në Akademinë e Shkencave studime mbi gjenetikën e popullsisë shqiptare dhe sëmundjeve të ndryshme të trashëgueshme. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.